Kamalier! Look, look, it's very nice. Mirtita? Good. Mirtita. Kamalier, që shia ke vjeta. Po, po, mir. Qëre këto a kem dëjqë? Pe Bundestagit. German, businessman. Kë djolli rjo gjeni pe Amerike. USA, USA, a këtë të kërthejshëm, USA, USA. Qka jeni me pi, zëtri? Me pi, drink, drink. O, Coca-Cola. Amerikoni vlo nuk e len e kohë të dvetën nacionale Coca-Cola, verina. Ti, German? Ajne shulina Rahovec. A, bravo, e, ti një qonë mje po. Edhe mua një shulin. Vene mje për kjo Rahoveci, pa kvalitet, po na nuk pjadim tonave, ku. Po me hongër, shka jene? A me hongër, po qysh jo, a, po këtu e specialiteti Meksikona, kjo takneo zemrë taknoq. Ti, Amerikan, me hongër. Oh, I want one Mama Juanita. Mama Juanita, bravo, është specialitet Meksikana. No, temperoti, aj, shka kërdovë. Ti? Ajne, Mama Juanita. Mama Juanita dhe tja? German, he birë. Dihet edhe mu bima një Mama Juanice, maknoq, gjigericen, lezetin, maknoq që kur po shkojtë e shpija, që kom komfort. Okej, thank you. German, Mama Juanita, kut. Vitaminën. Bravo, sake bre German. Bravo, dojqë. A, Bundestag bre. Hajde, fiz, hajde. Very nice. Oh. Good. Shulina Meretina. Rahovec. Rahovec Meretina. Pa, bravo. Ju moft mir. Falimle shumë. Mare bre ketë mirë, po një vetën. I'm sorry. Money, pora, kini, money. Me pagu. Money? No. Unë nuk kam money. E kush? Ti, Albania. Ti nga ke thirë. Kush ju ka thirë? Ti. Jo, vallaj, një orë, ku me di qësh, a ne, unë t'y ben kam pare, unë s'kom. Na ju kena pështu juve. Kajt, falimi ne shumë. Ama, tash unë t'y më cehen, ku me di sopo cimë për t'a pagu. Leja, lajle. Pa pëse nga krim shtuat, e një me dhe mëna. Mëna fikëm. No, kështu. Na ju kena pështu me bomba me... Jo, kështu më dora më shkaj. Ere unë më ka shtlajfit. Ajne centrifugën, dorën. Ja, falim e eshi na keni pështu. Ato bun, ju më të... Eh, dojq. Pecadhen? No, mane. Kështu no mane. Me hongre me pje pa no, qysh? Musafiri, po edhe unë së kom së... No, në qëfa dote më rësët? No, që më, e anë ma zërë, ahaj, do ta 2-3 fur. Po, ani, hajtë se, ja bojmë të qështë, ja bojmë, hajtë, e pështjelëm nam, e pështjelëm. Mama, hajtë e shumë lëgë, mama Juanita! Bravo, bravo, brefise, nuk kom me tyje. Ma ke zdrit, tyren para këtune turistave, këtune. Ju bëf mirë. Thank you. Apetite! Good, amë. Bon apetite! Ajni boft miren, Gjerman! Faliminere, Shqiptare, Albane... Ta që zvenen? Ha, Gjerman! Super! Epa, po këtë qenë kompira! Ajde, qës! Zuar! Bravo! Va. Gjetë vitamina, jenë nëzë unë në këllon me duqa. Pasull, vëpst, jërë. A po paguni veç e veç, a krejt bashk?
Money? Yes. Oh, unë e kom pagu. Po, po, vetë dhe Gjermanin. Po, e kom pagu. Po, po. Jo, a pe bëni pagesën? Ja, unë e të mjeti kom pague. Për ato nuk di që, vetë shqiptarin. Ti e shqiptar, a pe pagun? Ja, pa pagun. Ju hangë të pitë dhe nuk kom pagune. Ej, vej shuvesi, unë e jëmë të e pritë kusurin. Që dhe kusur? Që dhe kusur? Pro? Që s'kini kusur s'ka gole, që unë jëmë dasë. Mere kusur, s'pallit. Ama nuk omë një.